si po duket atmosfera në Ferizaj? Po, si gjithë, si gjithë, si në Zvicër, Ferizaj si Zvicër. Apo? Si gjithë. Një moment. Hajde. Si je, e mirë? Qete, si, e mirë. Faleminderit. Jemi prej emisionit 05, prej nga jeni? Ferizaj, Ferizaj. Jeton këtu? Po. Okej, çka punon me çka merresh? Po, çka me thonë, fasader punoj. Okej, sa është e vështirë puna që e bën edhe sa je i kënaqur me ta? Po nuk punoj këtu, nuk punoj këtu, se si të në Kosovë veç. Po jeton ti, a në Kosovë jetoj? Ato është me thonë që jam, nuk jetoj, në Kroaci jetoj. Okej, a po më tregon që sa ke shku në Kroaci? Që një vjet dy, një vjet e gjysë dy. Sa e pate të vështirë me u ambientu atje? Sa ambienti është i njëjtë, si këtu si atje i njëjtë. E veç paga po dallon, a? Veç paga dallon se njëjtë. Je ma i kënaqur me pagën se në Kosovë? Po normal, normal, ma, ma mirë se këtu, shumë. Po. A po më tregon si po duket atmosfera në Ferizaj? Po si gjithë, si gjithë, si në Zvicër, Ferizaj si Zvicër. Apo? Si gjithë. Okej, në rregull. A ke një urim, një përshëndetje për gjithë shqiptarët? Çka me thonë, gjitha të mirat krejtve. Faleminderit shumë. Përshëndesim. Hajde, ciao.